Mbledhjet e Partisë Socialiste në Shkodër për analizën pas zgjedhore dhe përgatitjen për betejën e 2017-s vijojnë të shoqërojnë me debate. Ish kreu i komunës Bërdis, Besnik Xhemali, antar i kryesisë, lëshoi akuzat të drejtë për drejta për mënyrën si po zhvillohen mbledhjet e analizës pas zgjedhore të 21 qershorit. Një ndër zërat më kritik në mbledhjen e drejtuar nga koordinatori Ditmir Bushati, braktisi sallën 10 minuta pas nisjes. Për mediat, Xhemali u shpreh se drejtorët socialistë nuk punuan për këtë parti dhe për kandidatën Bashdari. Sa ka marrë këti Bashdari vota? 10.100 vota. Sa drejtora ke? 30. Dhukuriti, hadi ti drejtorë, sa banë kes. Këtë s'ka për të gjithë kujtën të pesës e të këtën, zdi gjithë kujtën të. Pra drejtorët s'pas kam punu? Absolutisht drejtorët s'kesh mu. I deleguari Ditmir Bushati nuk theu përgjigje mbi kritikat në mbledhje, por tha se diversiteti mendimeve është aseti paçmueshëm. Ka një paralizë thellë të pushtetit vendor dhe na lindë përgjegjësia si qeveri për të ofruar më shumë shërbime dhe për të pasur më shumë investime për Shkodrën. PS-ja është forca më e madhe demokratike, diversiteti i mendimeve është aset i paçmueshëm. Faleminderit. Pra nuk do të ketë kurban drejtorash siç kërkohet. Në mbledhjen e zhvilluar me dyert të mbyllura, Bushati ka kritikuar një pjesë të drejtorëve fillimisht për ardhjet me vonesë në takim, ndërsa pjesa tjetër e diskutimeve ka qenë analizë mirëfillte punës së çdo strukture në degën e veriut.